Po mbyllen bastet, buri I bën kërkesën e pike Edi Ramës. Kryeministri Rama ka njoftuar mbylljen e pikave të basteve sportive, ndërkohë që sipas opozitës, gjithçka do të vazhdojë online tashmë vetëm me një operator në pronësitë e njerëzve të afërt të kryeministrit. Por gjatë kësaj fushate qytetarët kanë dhe një kërkesë tjetër për kryeministrin, e cila tashmë vjen nga burrat. Një nga komentuesit e shumtë në Facebookun e Ramës I kërkon që të mbyllë dhe parukerit krahas pikave të basteve. Mbyll edhe parukerit, se na grin gratë nga lekët, shkruan një qytetar në Facebookun e Ramës, duke marrë dhe miratimin e shumë të tjerëve aty.